Mjaftojnë 6 muaj punë në krye të pozitave udhëhecëse të shtetit për të siguruar gjithjetën me pak të majme për fitimet të tjera. Kjo mundësohet fa ligjit për përfitimet e ish-zyrtarëve të lartë dhe ligjit për presidentin e Republikës së Kosovës. Këto përfitimet e ish-zyrtarëve të lartë në të kaluarin ishin kritikuar ashpër nga opozita e djeshme, lëvizja vetëvendosje, e cila tashmë gjendet në pushtet. Por, ardhja në pushtete në këto pozita nuk ka shënuar asnjë lëvizje që të ndryshojnë këto privilegje. Ndryshe, siç kanë premtuar, ata për më shumë se 2 vjet në pushtet nuk kanë iniciuar asnjë ndryshim në ligje, edhe pse këto ndryshime kanë pasur mundësi t'i bëjnë edhe përmes ligjit për pagat. Ish kryeministri i Kosovës, ish kryetari kuvendit, ish kryetari gjykatës supreme, ish kryetari gjykatës kushtetuese, ish kryeprokurori i shtetit dhe ish presidentët e vendit janë zyrtarët e lartë që pas ushtrimit të këtyre pozitave përfitojnë privilegje gjatë gjithjetës së tyre pas përfundimit të mandatit. Si të qoftë, ka edhe raste kur edhe përfituesit e këtyre privilegjeve kanë refuzuar ato edhe pse u garanton ligji. Por cilat janë përfitimet e këtyre zyrtarëve të lartë publik? 70% të pagës aktuale të funksionit përkatës, personal mbështetës gjatë gjithjetës ku hyn një asistent të lartë, votësitës dhe një truproj, një hapësirë të përshtatshme zyre, shpenzimet e komunikimit, telefon dhe internet, të cilat nuk kalojnë shumën e 1200 eurove në vit. Këto përfitime janë rregulluar me ligjin për përfitimet e ish-zyrtarëve të lartë, i miratuar në vitin 2008 dhe plotësuar në 2011, si dhe ligjin për presidentin e Republikës së Kosovës. Këto përfitime që i ofron ligji, ish funksionarit të lartë nuk i takojnë nëse gjatë ushtrimit të funksionit, ajo sa ajo, shpallën fajtor me vendim të formës së prerë të gjykatës për vepër penale të dënueshme me mërburg mbi 6 muaj. Gjithashtu, një përfitim i tillë nuk paguhet nëse ish zyrtari i lartë ushtron të një funksion tjetër për të cilin paguhet nga buxheti i Kosovës dhe për të cilin është përcaktuar një pagë barabartë ose më e lartë se paga që ka marrë gjatë ushtrimit të funksionit në krye të institucionit përgjegjës. Në rast se ish zyrtari i lartë vdes, atëherë nga ky ligj përfiton e veja ose i veju dhe fëmijët në moshën 18 vjeçare dhe kanë të drejtë të marrin një përfitim monetar në vlerë vjetore prej 60%. Ndërsa, me ligjin për presidentin e Republikës së Kosovës, ish presidenti dhe familja e tij ose e saj kanë të drejtë në sigurim të plotë shëndetësor dhe shërbime mjekësore në spitalet ushtarake dhe publike gjatë tërë jetës, si dhe përfitime të tjera të përcaktuara me ligj. Por sa kanë përfituar zyrtarët e lartë ndër vite? 70% e pakës për ish presidentët e Kosovës deri në korrekt të vitit 2022 ka qenë 2010 euro. Dërsa prej ati muaj e tutje, paga mujor është 2091 euro. Fatmirë se i diju, ish presidenti Republikës o Kosovës nga tetori 2010-ës deri në mars të 2023-ës nga paga mujore ka marrë mbi 300.000 euro. Veç kësaj, ai ka të angazhuar edhe 3 punëtor si staf mbështetës, paga e të cilve për çdo muaj është 594 euro, si dhe shpenzime për mbushjet e telefonit për çdo njërin prej 40 euro në muaj. Sipas të dhënave nga zyra e presidencës, ish presidenti Sejdiu mesatarisht ka shpenzuar 95 euro në muaj për karburante dhe shpenzime maksimale të lejuara për reprezentacion, janë deri në 100 euro. Sejdiu gjithashtu ka shpenzuar edhe mbi 4.200 euro në udhëtime zyrtare nga viti 2013 deri në vitin 2022. Por udhëtime zyrtare dhe akomodim më shumë del të ketë shpenzuar ish presidentja e vendit Atifete Jajaga, që nga viti 2016 e deri në 2022, Jajaga në këtë kategori ka shpenzuar mbi 43.000 euro. Ndërsa nga paga e saj mujore, nga prilli 2016-ës deri në marsin e 2023-ës, rezulton se ka marrë rreth 170.000 euro. Edhe ish presidente Jajaga ka të angazhuar 3 punëtor, staf mbështetës, paga të cilve është 594 euro në muaj dhe 40 euro shpenzime për mbushjet telefonike. Ajo mesatarisht për një muaj ka shpenzuar 85 euro derivate, si dhe shuma e lejuar për reprezentacion është deri në 100 euro. Edhe ish presidenti Hashim Thaçi ka vazhduar paga mujore dhe nga nëntori 2022-ës deri në mars të 2023-ës rezulton se ka marrë shumën prej 83.000 euro. Ai gjithashtu ka të angazhuar 3 punëtor si staf mbështetës, të cilët gjithashtu paguhen 594 euro në muaj dhe shfrytëzojnë nga 40 euro mbushje. Meqense ish presidenti Thaçi përballet në një proces të gjykimit në Hag, ai nuk ka bërë shpenzime të derivateve dhe shpenzime të tjera që ja lejon ligji.
Nga ligji për përfitimet e ish zyrtarve të lartë, kam përfituar edhe ish kryeministrat e Republikës së Kosovës. Isa Mustafa, ish kryeministri i Kosovës nga tetori 2017 deri në janar të 2023, ka realizuar 70% të pagës së kryeministrit, duke përfituar shumën totale neto prej 87.000 euro. Bashkë me ish kryeministrin Mustafa, kam përfituar edhe truproja dhe vozitësi ti, Feti Kashi, vozitës dhe tashmë asistenti Mustafës nga viti 2017 deri në janar të 2023, ka përfituar shumën totale neto mbi 27.000 euro. Agim Sponca, truproj i shkryeministrit Mustafa për të njëjtën periudhë, ka përfituar afër 25.000 euro. Sipas të dhënave zyrtare të zyrës së kryeministrit, sipas vendimeve se cilit kabineti takojnë ka 100 euro mbushje për stafin përcjellës, kështu Mustafa deri në shkurt të vitit 2023 ka shfrytzuar 7500 euro mbushje, ndërsa derivatet të shprehura në litra nga 2018 deri më 2022 ai ka shpenzuar 7147 litra. Ish kryeministri Ramush Haradinaj, nga qershori i vitit 2020 deri më 30 mars 2021, ka përfituar shumën totale neto mbi 12.000 euro. Bashkë me të kanë përfituar truproja vozitës dhe asistenti i lartë i tij, Afrim Ahmed Xhekaj, truproja Haradinaj nga qershori i vitit 2020 deri në janar të 2023, ka përfituar shumën totale neto afër 13.000 euro. Edhe Blerin Bajramaj, vozitës i Haradinaj për të njëjtën periudhë, ka përfituar të njëjtën shumë. Leutrim Likaj, asistent i lartë i Haradinaj për të njëjtën periudhë, ka përfituar afër 17.000 euro. Përveç kësaj, Haradinaj për mbushje telefonike ka shfrytzuar 4500 euro deri në shkurt të vitit 2023, ndërsa ka shpenzuar 15.664 litra derivate deri në 2022. Në anën tjetër, nga ish kryeministri Abdullah Hoti del të përfitojnë vetëm asistenti dhe truproja e tij. Altin Kikaj, asistent i lartë i Hotit nga prilli 2022 deri me janar të 2023, ka përfituar shumën prej 4557 euro, ndërsa truproja e Hotit, Nderim Kadriaj, nga maji 2022 deri në janar të 2023, ka përfituar mbi 3000 euro. Hoti gjithashtu në vitin 2022 ka shpenzuar 1063 litra derivate. Privilegjet e ligjit për përfitimit e ish zyrtarve të lartë nga ana e ish kryetarëve të kuvendit të Kosovës, deri më tani i ka shfrytzuar vetëm Jakup Krasniqi. Krasniqi, nga viti 2015 deri në shkurt të 2023, ka përfituar 173.000 euro pag neto. Ndërsa, ish kryetari Kadri Veseli, i cili ishte në krye të kuvendit në dy legjislacione gjatë vitit 2014-2019, ka zgjedhur të mos përfitojnë nga ky ligj. Pak të majme, zyrtarë dhe staf për cjellës, ndër vite kam përfituar edhe ish kryetarët e gjykatës kushtetuese. Ish kryetari Enver Hasani nga Koriku i 2015 deri në mars 2023 ka përfituar mbi 164.000 euro. Hasani ka shfrytzuar edhe benefitet e tjera dhe bashkë me të ka përfituar vozitës e truproja dhe asistenti i tij, secili prej tyre ka përfituar afër 31.000 euro. Veç kësaj, ish kryetari Hasani ka në posedim edhe veturën zyrtare dhe deri më tani ka shpenzuar 5893 euro derivate dhe 4102 euro për servisim dhe mirëmbajtje të veturës. Ish kryetari Arta Rama Hajrizi, nga Korriku i 2022 deri në mars të 2023, ka 70% e pagës, ka përfituar afër 49.000 euro. Rama Hajrizi ka të angazhuar edhe tre zyrtar mbështetës, një vozitës i cili deri në mars të 2023 ka përfituar në shumën neto 5610 euro, një asistente i cila ka përfituar shumën prej 3960 euro dhe një truproj që ka përfituar 3300 euro. Ajo gjithashtu ka shpenzuar 2388 euro në derivate, si dhe 320 euro në servisim të veturës. Ish kryetarët e gjykatës supreme janë përfituesit e tjertë nga ligji. Deri më tani, këtë të drejtë kanë shfrytzuar ish kryetari Recep Haji Musa dhe ish kryetari Feizullah Hasani. Ish kryetari gjykatës supreme Recep Haji Musa nga marsi 2010 deri në mars të 2023 ka përfituar plot 225.000 euro. Ish kryetari gjykatës supreme, Feizullah Hasani, nga shkurti 2017 deri në mars të 2023, ka përfituar mbi 121.000 euro pag mujore bruto.
Hasani shfrytëzon edhe përfitimet e tjera që rrjedhin nga ligji, përkatësisht ka një truproje i cili sipas ligjit të ri të pagave paguhet 412 euro bruto në muaj, një shofer që po ashtu paguhet 412 euro në muaj dhe një asistent personal që paguhet 453 euro bruto në muaj. Të dhënat për përfitimet e krye prokurorve të shtetit Ismet Kabashi dhe Aleksandr Lumezi për kundër insistimeve të vazhdueshme të betimit për drejtësi nuk janë siguruar nga këshilli prokurorial. Ligji për përfitimet e zyrtarëve është kritikuar në vazhdimsi nga pushteti aktual gjatë kohës sa ishin në opozit. Ministri i drejtësisë Albulena Haxhiu gjatë kohës sa ishte në opozit, në pozitën e kryetares së Komisionit për Legjislacion në vitin 2018, ishte shprehur se ky ligj dhe ligji për presidentin duhet të ndryshohen, pasi këto ligje kanë shumë beneficione. Ka ardhur koha ku ne duhet t'i shkurtojmë disa prej përfitimeve të zyrtarëve të lartë, por edhe beneficioneve që i kanë zyrtarët e lartë aktualisht. Edhe ne kemi shumë ligje të cilat rregullojnë këtë fushë. Për shembull, kemi ligjin për përfitimin të zyrtarëve të lartë që është prezantuar edhe visari. Për mua mbetet e pakuptueshme se si deputeti merr edhe pagë edhe shtesa në për komisione dhe seanca parlamentare. Sa i përket presidentit, do më thonë, pas përfundimit mandatit, kanë të drejt familja e ti në sigurim të plot shëndetësor dhe shërbime mjekësore në spitalet ushtarake dhe publike gjatë gjithë jetës, pastaj bursa për fëmijët. Edhe opozitari dikurshëm, Glauko Njuvca, tash kryetari i Kuvendit të Kosovës, ishte shprehur se ky ligj është përgatitur me qëllim që politikanët t'ia bëjnë vetës vendin sa më luksos, atëherë kur nuk do të jenë më në opozita. Kur e kam lexuar projekt ligjin për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për përfitimin e zyrtarëve të lartë, e kam kuptuar se kryeministri Hashim Thaçi po përgatitet për pensionim politik. Tash kur kryeministrit po i afrohet fundi politik, ai ka filluar të ndryshojë ligjet për t'ia bërë vetes vendin sa më luksos. Atëherë kur nuk do të jetë më aty ku është. Arsyet janë të qarta. Nëse lexojmë ligjin, ky është një ligj që e tregon makuterinë e zyrtarëve tan shtetror. Ishte shprehur Konjuvca në korrekt të vitit 2011. Konjuvca kishte thënë se lëvizja e vendvendosjes është kundër këtij projekt ligji dhe kundër këtij ligji. Pra, kundër këtij projekt ligji që ligjin ashtu të keq e bën edhe më skandaloz, ky ligj dhe projekt ligj është shembulli më i mirë dhe ilustrativ se si zyrtarët tanë politik, institucionet e Kosovës i kanë kthyer në saltanete personale, në vend që ti trajtojnë si instrumente shërbyese për qytetarin. Prej krejt gjërave që i kam bërë zyrtarët tanë politik, më së miri duket se e kam bërë këtë punën e përfitimeve personale. Po të ishin kujdesur ata për pensionet e qytetarëve, ashtu qysh për kujdesen për të vetat, mirëqenia qytetarit do të ishte përmirësuar dukshëm. Halli kryesor nuk është këtu se 5 veta plus stafi se cilit prej 3 vetash, që bën gjithsej 20 veta, do të marrin këtu përfitime. Halli është se kjo është vetëm maja e icebergut. Kjo është vetëm simptome asaj se në çka janë kthyer institucionet tona politike dhe publike. Ato janë kolonizuar nga mira njerëz që e keq përdorin paran tonë publike, duke filluar prej lapsave kimik e deri te Post Telekomi i Kosovës, Feronikeli apo Trepsha. Për të gjitha këto arsye që i theksova, ne do të votojmë kundër këtij projekt ligji, të tillë që është përfaqëm mendësinë e korruptuar të zyrtarëve tanë të pangopur me paran tonë publike. Por me të ardhë në pushtet lëvizja vendvendosje, donë se janë në vitin e tretë të mandatit, këto privilegje të zyrtarëve të lartë shtetror nuk i kanë diskutuar asnjëherë në publik dhe po ashtu, ato nuk janë para askund në agendën legjislative por të ndryshuar, shfuqizimi këtyre privilegjeve nuk është përfshir as në ligjin e pagave të miratuar për këtë vit. Ndryshe nga qeverisja e Kurtit, shfuqizimi i këtij ligji ishte bërë me miratimin e ligjit për paga në vitin 2019, kur qeveria udhëhiqej nga kryeministri Ramush Haradinaj, por që ky ligj nuk ishte kaluar filtrat e gjykatës kushtetuese. Aty parashihej se funksionari shtetror ka të drejtë kompenzimi kalimtar për 5 vjet në vlerë prej 70% të pagës bazë të fundit, shofer, asistent, vetur dhe zyrë, këtë të drejtë. Zyrtari i lartë do ta përfitonte nëse zyrtari ka ushtruar të paktën një vjet nga funksioni i tij. Në vitin 2019, kur ka qenë kryeministër zoti Haradinaj, është bërë shfuqizimi i benefitit pas mandatit të zyrtarëve të lartë dhe ka vepruar drejt
për të mbrojtur buxhetin e Kosovës. Betimi për drejtësi ka kërkuar nga qeveria e Kosovës të informohet nëse në agjendën legislative do të parashojnë ndryshimin e ligjeve përsa i përket këtyre privilegjeve, por nuk janë përgjigjur, pavarësisht se nuk kanë bërë asnjë lëvizje që këto privilegje të ndalen, ashtu siç kanë kërkuar në kohën sa ishin në opozit, ministri i drejtësisë Albulena Haxhiu edhe tani shprehet kundër privilegjeve, por thotë se kjo kompetencë nuk i takon ministrisë që ajo udhëheq. Përshëndetje ministre, Albiona Hollaj për Betimi për Drejtësi. Me të trajtoni temën e përfitimit e zyrtarëve të tjerë, nëse kështu. Po, nuk është mënyra për me diskutu për këtë çështje. Mas konferencës? Jo, mas konferencës. Ne ju kemi këtë përgjigje që nuk është kompetente ministria. A mendoni ende se do të më shkurtoj për të më thënë se adresojmë te ministria përgjegjëse. Jemi shumë korrekt me juve, prandaj se për këtë ligj a mendoni që do të më shkurtoj. Unë patjetër konsideroj që është e rëndësishme që ai ligj të adresohet, sepse siç e kemi thënë në vazhdimsi, janë të pakuptimta privilegjet të cilat i adreson ai projekt ligj në fakt, por kjo është kompetencë e ministrisë përkohëse për administratën publike. Ndonë se nga Ministria e Drejtësisë, thonë se për këtë ligj duhet drejtuar tek Ministria e Punëve të Brendshme dhe Administratës Publike si sponsorizuese e këtij ligji. Sipas këtyre të fundit, as ata nuk janë sponsorizues të tij. Edhe Ministria e Gjelar Sveçlës ka thënë se ata si janë kompetent, por duhet drejtuar tek zyra e Kryeministrit. Mos inicimi i ndryshimit të këtij ligji dhe mos përfshirja e tij në ligjin e pagave, sipas opozitës, po bëhet pasi ata shumë shpejt do të jenë vetë përfitues. Duke llogaritur në atë që shumë shpejt do të jenë, si më thonë, përfitues të kësaj skeme, të këtij pike, do të thotë si irë zyrtar, praktikisht nuk e kanë trajtuar fare. Përkundrazi, ne e shohim që në ligjin e buxhetit ka një rritje të pagave të presidentes, ka një rritje të theksuar të pagës së kryeministrit dhe disa zyrtarëve të tjerë. Sa i përket benefiteve të pas përfundimit mandatit dhe ligjit për paga, mendoj që vetëvendosja ndryshe e ka thënë këtë kur ka qenë në opozit dhe të qenërit në pozit apo në qeveri po vepran ndryshe. Që do të thotë që nuk ka koherent me atë të bërit opozit me atë që është në qeveri. Dhe kjo dëshmon që ma tepër po dominon interesi i zyrtarëve sa është në pushtet, se sa ajo që e ka proklamuar çdoherë që punon në interesin e qytetarëve dhe të ruajtjes së parasë publike. Shalaj po dhe kësot se partia në pushtet kanë ngritur pagën vetës, ndërko që nuk është marrë fare me ligjin si që uajnë ai të privilegjeve. E kanë ngritur pagën bazë, dhe nuk e kanë prekur ligjin e privilegjeve të cilat parimisht i kanë proklamuar si të dëmshme, si byrokratike, si familjare, shumë çka tjetër. Në esencë, këta e kanë rritur shkallën e privilegjeve për zyrtarët publik pas përfundimit të mandatit. Nëse e krahasojmë, e kemi një kryeministër krejt ndryshe në ata që e ka bënë në opozit, sepse e ka kritikuar çdo lloj të asajt veprimit të pushtetit dhe tani po të njëjtat edhe me keq po vepron. Deputeti Valon Ramadani nga Lëvizja Vetëvendosje thot se çdo ligj do ta ketë kohën e vet, ndërsa thot se është legjislatura që ka bërë më së shumti ligje. Na e kena bërë ligjin për pagat. Çdo ligj tjetër që ka nevojë të ndryshohet, sigurisht që ka me pas kohën e vet edhe mundësinë për me ndryshu. Sot ka shumë ligje që janë procedurë. Sot ka dikon rreth mesa dion afër 50 ligje ose projekt ligje janë në procedurë të kuvendit që nuk kanë mundësi të përfundohen brenda afatit që do të kalojë si komision ose si seancë. Nuk ka legislaturë deri tash ose vit në legislaturë që ka punuar kaq shumë ligje edhe është e pamundshme gjithë ato ndryshime ose projekt ligje të ndryshohen dhe të plotësohen, ndryshohen ka shpejt në këtë kohë për 2 vjetë. Drejtori ekzekutiv i Institutit të Kosovës për Drejtësi Hadmi Ftaraj, thotë se ish zyrtarët e lartë shtetëror përfitojnë shumë amaramend se brenda muajit, por se një e drejtë e fituar nuk mund t'ju merret me një ligj tjetër, teksa përmend edhe çasjen e vetëvendosjes për këtë ligj sa ishte në opozit. Është e vërtetë se në pas të legjislacionit në fuqi, apo ligjeve të cilat janë miratuar
më shumë se 12 vite më parë, kemi në kategori të zyrtarëve të lartë publik, të cilët përfitojnë të thotë shumë maramense brenda muajit, si rezultat i ushtrimit të funksioneve të tyre, qoftë në pozitën e kryetarit të shtetit, kryeministrit, kryetarit të kuvendit, apo pozitave të larta gjyqësore të ku përfshirë edhe gjykatën kushtetuese. Sa i përket sigurisë juridike, është e vërtet që këto përfitime të këtyre zyrtarëve të lartë nuk mund të shfuqizohen më edhe nëse do të miratojmë një legjë të ri, sepse një drejt i fituar në bazë parimeve të drejtësisë, do të thotë nuk mund të shfuqizohet përmes një akti tjetër ligjor, përveç në rasteve të caktuara kur të njëjtit në mënyrë i shkelin kushtet, kriteret të cilat janë të përcaktuara me legj. Karakteristikë e kësaj është fakti që lëvizja vetëvendosje, sa ka qenë në opozitë, në vazhdimësi, kishte kritikuar në çështje të tillë dhe kishte premtuar se sapo të vinë në pushtet, në një farë mënyrë kjo gjë do të ndryshoj. Për më tepër, kanë qenë zyrtarët e lartë të vetëvendosjes, të cilët kishin kritikuar plotësim ndryshimin e ligjit që kishte të ndodhur herën e fundit, duke thënë se pushtetarët në këtë rast, zyrtarët e lartë shtetërorë që kanë qenë atë kohë në opozitë, po dëshirojnë që t'i bëjnë favore vetës që posa të dalin edhe në pension, në farmyre të kenë një jetë luksoze, një jetë të sigurt. Në anën tjetër, Ramadani nga vetëvendosje nuk i ka shumë të qarta përfitimet e ish-zyrtarëve të lartë, por si do qoftë, beson se kjo pjesë do të rregullohet. Kryeministri përveç mbrojtjes afërt, nëse e ka nevojën që shohim na kena pas raste që e kanë përcjellë edhe një vjet ose dy qysh janë të rregulluar në ato, unë nuk mendoj që ata gëzojnë ato beneficione qysh jo, ose duhet me pa mirë sakt ku, po për të presidenti ja thash, për të kryeministri, unë mendoj që do të rregullohet ajo. Po sigurisht na kena me pa qysh janë të rregulluar në shtetet e Bashkimit Evropian, po edhe në disa shtete tjera që mendojmë që mund t'i morëm si model, po sot për sot unë nuk mund të flas për një temë që është nair ose nuk është tema hala që kena me morë na dhe me ndryshu këtë plasin ndryshem. A jam për mi po, cilat shpenzime janë këtë, mi hek jam. Bërama tani, për dalim ka pash partia këtë ti që kritikoni në konë sa ishin në opozit, thot se zyrtarët e lartë pas përfundimit të mandatit, duhet të kemë përfitime. Unë personalisht tash po flas, kur të vjen këtë temë në diskutim, kam edhe në mendimin tem, nuk është që menoj që një kryeministër, cili do kryeministër që është, njëtin mendim e kam pas edhe në 2018, e din ata antar të komisionit që kanë qenë në atë kohë, që unë nuk mendoj që një kryeministër i vendit, momentin që kryen mandatin, tjetë edhe pa asni pak, se lejmo për tjera qështje, se ka qështje të ndishme, që kryeministri valafaqohet gjatë mandatit 4 vjeqarë, 8 vjeqarë, ose sa dhe që fitën mandatet prej publik. Privilegjet nuk kufizohon vetëm me zyrtarët më të lartë shtetror. Në nëntor të vitit 2015, qeveria u dhequr nga kryeministri Isa Mustafa kishte marrë vendim për njojën e të drejtës në pak pas mbarimit të mandatit të zëvendës kryeministrave, ministrave të qeverisë, zëvendës ministrave dhe drejtorit të Agjencisë Kosovare për Inteligjencë në shumën për 70% të pagës, e cila u kishte dalë në llogarinë bankare muajin e fundit. Periudha kalimtare do të kapte periudhën prej një viti, përveç për zëvendës ministrave që periuda ishte caktuar për 6 muaj. Në qershorin e 2018-ës, qeveria udhëhequr nga kryeministri Ramush Haradinaj kishte zgjeruar listën e udhëhecve që përfitojnë pak kalimtare, duke ia shtuar zëvendës drejtorin dhe kryeinspektorin e AKI-s në shumën prej 70% të pagës së fundit. Haradinaj gjithashtu këto privilegje prej një viti i kishte rritur në 5 vite pas përfundimit të mandatit. Qeveria Haradinaj nuk ishte ndalur me kaq. Në korrikun e 2019-ës, morin një vendim tjetër që drejtorit, zëvendës drejtorit dhe kryeinspektorit të AKI-s t'ju takojnë këto benefite në mënyrë retroaktive. Përveç kësaj, Haradinaj në vitin 2017 kishte ngritur pagat për kabinetin qeveritar, që rrjedhimisht pas përfundimit të mandatit edhe përfitimet prej 70% të pagës do të ishin më të larta. Më 12 shkurt 2020, qeveria u theqë nga kryeministri Albin Kurti ka shfuqizuar vendimin e ish-kryeministit Haradinaj për rritjen e pagave për kabinetin qeveritar dhe njëkohësisht ka marrë vendim që pagat kalimtare pas mbarimit të detyrës do t'i dilnin sipas pagave aktuale, ndërsa
Pas një jave, më 19 shkurt 2020, qeveria kurti ka shfuqizuar në tërsi vendimet e Mustafës dhe Haradinajt, ku përfitonin zëvendës kryeministrat, ministrat zëvendës ministra, drejtori zëvendës drejtori dhe kryeinspektori i AKI-s. Si të qoftë, kurti ka prekur të gjithë zyrtarët që bien në pozitën e tij, ndërsa privilegjet për pozitën e tij si kryeministër nuk i ka prekur as atëherë as tash dhe ende nuk i ka në agjendë ndryshimet ligjore për këtë temë. Miftara nga IKD thotë se mos inicimi i ndryshimit të këtij ligje dhe pas fillimit të vitit të tretë të mandatit tregon se vetvendosje nuk e ka në plan mbrojtjen e parasë publike, ashtu siç kishte premtuar. Është për të çuditur se si, do thotë kryeministri Kurti, me njëherë pas ordës në pushtet në qeverin Kurti 2, gjithmonë në emër të populizmit, në emër të asoj se dëshiron të ruaj buxhetin e Kosovës, kishtë refuqizuar një varg të vendimeve të qeverive të mëhershme, të cilat siguranin privilegje për ministrat, ish zëvëns ministrat pas përfundimit e të mandatit të tyre. Ne kemi parë që qeveria Kurti në dy vitit të fundit, fatkeqësisht edhe për kundër faktit që e kanë të miratuar ligjin për pagat, i cili ligj sot është në gjykatën kushtetuese, nuk ishte paraqitur asnjë dispozit kalimtare, i cili do të shfuqizonte privilegjet e zyrtarëve të lartë publik, të cilët do të thotë do të përfitojnë pas marrjes së pozitave të tyre. Këtë drejtim përdrejtësa kryeministri Kurti ka shfuqizuar të drejtat kryeministrat dhe zëvendës ministrat, këtë nuk e ka bërë edhe në raport me veten e tij, i cili posa të përfundojë mandatin e tij si kryeministër apo posa që nuk do të ushtrojë funksionet e publike të larta, i njetit i garantohet të thotë në fund të jetës e ti beneficionet që dalin nga ligje të thotë bi përfitimit e zyrtarve të lartë publik, që në kuptan 70% të pagës e ti bazë, pa përfshirë këtu të thotë edhe të drejtat e privilegjet e stafit mështetës dhe të drejtat e tjera që lindin nga ky ligj. Për më tepër, në ligjin për pagat i cili u miratua se vone në kuvendin e Kosovës, kryeministri Kurti, partia në pushtet, është siguruar që ti rris pagat për ministra, për zëvendës ministra, për këshilltar politik, e kjo gjithnjë duke bërë po ashtu në dëm të disa pozitave të tjera që janë jashtë qeverisë, jashtë kuvendit, që janë pozitat e gjyqtarëve, të prokurorëve, apo edhe një numrit të madhë të shërbyesve civil, të cilët me ligjin e ri të thotë pagat u janë zbritur. Në këtë drejtim, kjo qasje e partisë në pushtet, në një farmyre është e kundërt me atë që kanë proklamuar në vazhdimësi, e kundërt me atë që kanë premtuar se paraja, buxheti i Republikës Kosovës do të ruhet dhe do të shfrytëzohet, do të thotë, si të themi, me mirëbesim në mënyrën më të mirë të duhur, por që praktika po na dëshmon se kjo do të thotë po ndodhet e kundërta, ku si duket përfituesit më të mëdhenj dhe privilegjet më të mëdha prej që ka orë në pushtet janë vetë të kryeministit Kurtit, të kabinetit të tij qeveritar, të këshilltarëve politik dhe të një kategorie të vogël të zyrtarëve të tjerë publik. Sa do të iniciohet ndryshimi i këtij ligji nga qeverisja aktuale mbetet të shihet, por që privilegjet e ish funksionarëve të shtetit janë shumë të larta për standardin e jetesës në Kosovë.